Deri në 180 milion euro, pritet të jetë investimi një kompani izraelite në Kosovë në energjinë e erës. Enlight Renewable Energy kanë deklaruar se kanë bletë të drejtat e një projekti 105 megavatësh, e që do të jetë i treti më i madhi në Ballkan i kësaj forme. Madje deklaruan se mund të sjellë të ardhurat vjetore për 25 milion euro për 12 vjet e para dhe 15 milion për secili vit më pas. Kompania thot se është në bisedime për të siguruar deri në 80% të financimit, e pikërisht këtu qëndron problemi. Tribuna Channel mëson se kompania është pranë falimentimit. Kjo kompani është pjesë e Eurocom, e shefi saj Shaul Elovic është njëri nga aksionarët i cili po qëndron në burg për shkak të borxheve dhe manipulimeve financiare. Kontrata kësaj marrëveshje po fshihet nga qeveria e Kosovës. As nuk po tregojnë marrëveshjen e as nuk kanë reaguar nëse kjo nuk do të ishte e vërtetë. Të kontaktuar nga Tribuna Channel, Ministria e Zhvillimit Ekonomik nuk ka komentuar në lidhje me këtë projekt. Referojnë ti drejtohemi zyrës së rregullorit të energjisë. Këta të fundit nuk janë në dieni për një projekt të tillë. ZRE nuk ka pranuar ndonjë aplikacion nga ndonjë kompani izraelite për marrjet e autorizimit për ndërtimin e kapaciteteve të reja gjeneruese nga BRE. Njohësi i fushës politike dhe drejtori Rockefeller Brothers Fund, Haki Abazi tha se Kosova që 18 vite po nënshkruan kontrata problematike dhe të fsheta në sektorin e energjisë. Për shkak të mungesës e transparencës mos funksionimit të sistemit gjyqësor, qeveria e Kosovës që 18 vite është duke nënshkruar kontrata problematike në sektorin e energjisë, por jo vetëm. Kompania në fjalë ka probleme serioze dhe si duket me marrëveshje të mshehur, qeveria e Kosovës i ka bërë favore që kjo kompani të përfitoj nga shitja licencës apo ndonjë marrëveshje kontraktuale me ndonjë investor tjetër. Gjithashtu nuk përjashtohet mundësia që kjo të është bërë me qëllim për të vënuar zhvillimin e kapaciteteve të energjisë së rinovueshme për të arsytuar investimet në qymyr. Thuhet se kjo kompani është duke pritur të marrë aprovimin dhe më pas ekspertët e saj do të fillojnë ndërtimin e centraleve me erë për të sjellë energjinë me 2020-ën. Tribuna Channel ka kontaktuar edhe me kompaninë për ditë të tëra, por nuk ka marrë asnjë përgjigje.